Daljove. Hajde u toni. Ti ka marr era këto? Na u kemi, mo na u kemi. Na Tirana. Na Tirana. No. E, na fotografoni se... Sini. Ja me erza, si ka? Si u kemi, si mirini. Mirë kaloni. Tirana, se? Qaj mali e kini. Po dhe që të meni se gazetarin juve. Rogën e kini të mirë. Po, po, mos kishti pare. A ju është basa. Na këtë Basani që shkon edhe... To sa i shetë këto? Atë 4.000 lek. 4.000 lek. Gjitha këto? Na, të tëra, tëra, ku që pa ndofka, ishe s'na 3.000 lek këto. A, këto, po... Këto. Po janë qikë vogla, po qa jo, masi e bën? Jo, nuk janë të vogla, për ty janë të vogla. Jo, jo, qa masi e bën, si e bën? I bëve, me numër të këtë një. Me numër, e? E nisim numërin këtu edhe vazhdojmë. Tutje. Ja, këto po shikoj on, po këto mbejnë mua? Ue, po qësë të bejnë edhe këto të bejnë. Kush? Po dhe këto të bejnë, shikojnë qik. Ha, dale? Shikojnë qik, shikojnë. Qësë të bejnë me të bejnë? Kush janë më të bukra, këto me via, po këto pa via? Këto me, këto janë me elastik. Ku e ka elastikun? Ja, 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 këto, këto, kësa i tonë. Kuj, ka e pistol? A ti provojnë? Provojnë të bejnë. Ike. Ja, Ma e po ty të gjithë në prasume. Priti, a ti provojmë. Provojmë. Oh. Ashtu, e. E ma mba shme së ndetë, e vishë e mirë. E qiko si apë e tajo. Ka lastike dhe në tundra. Ha. Këtu shiko e, e shi? Ja. Ah, pas ke me lastik? Me lastik është ja. Ah, shumë mirë. Kësa i thonë lastik? Mirë, do t'i marë këto. Ha. Marë. Do t'i marë. Me shëndet. Rok. Ti mash me shëndet. Rok. Tua rjeme. Jo. E po mash një bukë të mirë. Mirë, do me pusësh me i qese e këto. Dhe, jo. Të më shakish. Ku e kam, moj? Jo. Dhe gjo. E kam besa si ty. Mi fut me një i këshu. Kam besa të unë si ty të bërë. Mirë, ti kesh me jetë edhe mbesta. E kam besa që më vazhdojnë shkollë në të jetë. E kam për drejtësi. Për drejtësi? Po ti del çdo ditë këtu? Po çdo ditë, da na i ke qasë, qa të bej? Qa të bej të bej të një? Po asher, kush vjen e blen? Po qesë, ja këtu të korqarë të marri. Ha, vinë korqarë, po ta i bëjmë veta, po vinë e marrin edhe të këty? Korqarë të bejnë vetë me, i marrin këtu. Si, si. Po bejnë edhe e të qajnë e kanë të kultivuar, ata marrin këtu në mua. Dhe qajnë, po mirë, që kjo është qaj mali? Qaj mali. Po qajnë sa eshet? Qajnë mili, një Si e ke një tuf 1.000 lek? Hajt na jep në një tuf. Kush është qaj mirë? Po me një tuf, sa bësh me një tuf, ti po me shumë. Quna, do një qaj juve? Do një më gazetar qaj. Apo të një qaj juve? Ja, do marrë më dykso. Kush është e mi, kush kam shumë glule? E, të dhe të në të tërë me lule e kja do. Na i që krigon të matë? Jo, rigon, s'kam që doa. Nuk gatuju në në vetë, pra ndaj. Na, mi fut edhe qorapet, edhe këto. Këtë marë qikli. Do me thënë, Violeta, a? Violeta. Violeta. Sa të pëjmë, sa të detyruam? Këtë anë i ti? Ha. 4, 6 mëllë. 6. Nëse do t'japë qikë më tepër, se 6 kam unë po. Lire me se s'dua më tepër për e. Jo, jo. Jemi mësuar me pak në vetë. Nëse 6 i kam, mja, ma. Na, mbaj. Rofsh, shumë falim dirit. Rofsh, edhe pas sa më shumë punë. Falim dirit shumë. Mirë papësim.